faktorët e riskut janë infeksionet urinare të mëparshme, të pakuruara më përpara dhe të shpeshtat, ato që janë të përsëritura. Gjithashtu ka lidhje edhe familiariteti me sëmundjet e infeksioneve urinare dhe të veshkave që ka gruaja shtatzan. Pastaj shtatzanit e vështira, ato që shoqërohen me shumë të vjella që e dehidron e than trupin, këto i favorizojnë infeksionet urinare dhe shpeshherë detyrohemi që dhe terapitë në gratë që kanë hiperemes gravidarum ose të vjella deri në fund të shtatzanisë, ne detyrohemi t'i hospitalizojmë dhe t'i hidrojmë dhe me ose pse këto janë më të prirura për janë më të prirura për të bërë infeksione urinare. Po me çfarë simptomash shfaqet infeksion urinar tek një grua shtatzan? Unë duhet të theksoj këtë që gratë shtatzan dhe në qofë se nuk kanë simptoma, në varësi të këshillave që i bën ginekologu pas i merë përgjigjen e urinës, duhen mjekuar. Pastaj, pse e them këtë gjë? Ndo njëherë simptoma në gratë shtatzana janë shumë të përgjithshme. Për shembull, rëndesa në fund të barkut, urinimi i shpesht, dhimbjet e anëve të shpinës ku janë të vendosura veshkat, shpeshherë janë shoqëruese dhe të shtatzanive pa infeksione. Prandaj dua ta theksoj faktin që bërja analizave dhe depistimi, kuptimi që në fillimet e tyre të infeksioneve urinare ka shumë rëndësi te gratë shtatzane. Pastaj shenjat janë ato të zakonshme, djegja urinës, urinimi i shpesht, ngritja disa herë natën, urgjenca për të shkuar në banjë edhe pse sapo ke urinuar, të gjitha këto janë pjesë të infeksioneve urinare. Infeksionet urinare mund të jenë të rrugëve të poshtme, po të shtatzanat shpeshherë komplikohen dhe me të rrugëve të sipërme, pra infeksionet të veshkave, pielonefrit që janë më të rënda, që mund shoqërohen me temperaturë, me gjendje të keqe të përgjithshme, me dhimbje të mëdha të mesit. Do me thonë variojnë, infeksionet urinare nga më të leta të ka to më të vështira dhe të rëndat.